rrafsh 39 deputet. Edhe 40 në shkrimet për seancat jashtëzakonshme janë pak më problematike. Pastaj këto seanca, debatet e kanë një procedurë parlamentare të cilat duhet të nënshtrohen. Në anën tjetër, si Kosovë, në 2022-ën do të kemi sidat ndaja. Kjo puna e pandemisë është kogja problematike. Realisht, menaxhimi është menaxhimi i pandemisë gjitha vendet, po edhe në Kosovë është kogja problematik, në veçanti për ekonomin. Në qo se bojmë një analizë të bugjetit, shihet që kjo është bugjeti ma anti sektorit privat. Realisht është bugjet i skemave sociale, i skemave të shumë ta sociale, dhe tash edhe me këto subvencionime do tjetë shumë probleme shku për para. Pastaj do t'jem puna e dialogut. Shqoni, na ende nuk kemi orë të situata kur dialogut do të ofruat ma ofur dhe do duhet një qasje shumë ma proaktive, shumë ma fuqishme e qeveris. Spashim dhe mbi gjitha, do të problemi ma i madh është si me menaxhu punën e mirëqenje qytetarëve. Kur flas për mirëqenje, po flas drejt për drejt për rrogën minimale. Tot në për gjithande i Kosovës rroga minimale është shumë e vogël. 170 ka kanë 170 ka premtuar fushat se do të jetë 250. Rritja e rrogës minimale 170 ata do të thonë ju e keni lënë 170. Po sakt, po mirë, po ata kanë premtuar 250 e 300 debate, domthonë kjo nuk po ndodh. Pastaj ata janë në vitin e parë qeverisjes. Kur do të vjen? Domthonë ka një disbalans jashtëzakonisht të madh në këtë. Dhe lajmi i fundit është nga qeveria janë publikuar to dhëna, pra kështu me këtë dizajn, kesë informat, thua, qytetarët që konzumojnë mbi 600 kW nuk do të përfitojnë nga subvencionimi. Fakt, si pas qeverisë, të gjithë qytetarëve, edhe atyre që konzumojnë mbi 600 kW, do të subvencionohet 600 kW i parë. Tarifës së rejë nështrohet energia konzumuar mbi 600 kW, e cila tarifë pashtu do të jetë e subvencionuar pjesërisht nga qeveria. A janë bërë normal, ta? A jeni të po, veç pak, unë e kuptoj sot, a jeni në mend. A jeni tu po çka janë, veç a jeni tu po çka, çfarë propagande, çfarë mashtrimi, çfarë... Se është propagande dhe mashtrim? Ja ta lexojmë edhe dytën. Kështë informat, thuhet, bizneset po përfitojnë e vend të qytetarve nga subvencionimi. Fakt, subvencionimi i bizneset mbron se cilin qytetar të Kosovës duke parandaluar efektin zinxhiror të rritjes e çmimeve, të mallrave dhe shërbime, si dhe duke mbrojtur sigurin e vendeve të punës. Po to... Kthehet lutëm të parë. Ta shojmë të parë. A ka ende? Sa janë rrezia? A kemi të tjera? Po pat. Për Zërenjë. Kesh informat, qeveria ka miratuar raportin e Zërenjës për ngritje të tarifave. Fakt, Zërenja si organi pavarur nga qeveria ka publikuar raport i cili është në diskutime publike dhe nuk është final. Qeveria nuk e merraton vendimin e Zërenjës, qeveria do t'i dërgoj komentet për këtë raport. Okej. Pastaj do t'i komentoj. Do të dëgjoj edhe çka ka thënë ministri Arizbanolli, po ecim. Po bravo. Vazhdojmë tutje? Ajo është pjesë s'ka tjera. Anet e? Mirë, janë këto të trija, pra po këthejmi të e para. Pyetja esenciale, që të kemi fakte dhe jo keq informata, pyetja esenciale është, një qytetari Republikës Kosovës, i cili i shpenzën, si pas skenarit e, nëse mundet regjia me qitë raportin e Zërenjës, skenari e është skenari mesatari shpenzimit, 800. Një mishin, jo 800, nuk faqë, një mishin le të tregojnë, dhe aty ata nga kanë tregu sot do tjetë fatura. Ka që thjeshtë o kjo punë. Që të vabon me vendos tabelë.